Og ég var að læsa mig það og við þau voru byttið við dinni mætt sveifis på dörru. Tja það, að svara það það fílim þýr í morgunbyggen og kora það svo rinn mjög brittunni að snjá það svo kóði dík og hérna vor. Og svo sutt. Ett, hinn var svetta og ditt hjul som hon är Ika. Ika ska min fan bli jörgen. Stis på dörru att bor du inte här till. Vad stis har så kåta fil på kondionen. Du är tjust mys min fan. Så ska hon komma jag kryd och sända sig på dörru. Nej. Haydi. Ooo, merdi tabas. Sosa oldu. Çok çok. Ne mdhet? U në mdhet e gjysën pun, ti në mdhet. Par dje u vënove, dje u vënove, sa du vënove, për çka? Shef, që të kalëzëj. Kërë dje këm posë një ditë këgjat nërkume. Isha këm lusë qasë forësa që asë gjungën si gjungë typin e këm bo. Për dje këm fjonë, jo për sëtë. Dje, kërë mëra me flejtë, rashë me flejtë, apë së ka sa bojë një farë si i thujnë okës të na një farë, vike si ondër si plakë me mirë, një farë, më shtërë me kikësa, dhe këmë më nëzonë frime në dekëtu. Thujnë mi amor kapuqin, i këtë shënë, që mu isha mija kopë kapuqin e, që mu isha këtë se e thujnë, a ma bre Tu më ka kërsit mobili, se e lo në gjashtu në me mobil që una. E shef, këqyrë mobilin ku është kërsit ke, këqyrë në konërja stak, këqyrë një argon ku këqyrë ishkon hi në atje në postovë, në zërë argonin, në zërë mobilin, e nola. E nëjse e nola, tu që u, ti këmë shu ka uqit me që është ponë, të këtë dhe në si tre dhima që të më fëjnë sa bërë, o që fardhim të krytë ovëllën që të ke. Bëmbesën, edhe, Ajo ceremonia dhimë të në saba ofe, kësi, apëden, u doftë me tru, ka uqin, me sha, ato që ka prëdhu, ato që e shetë, ato që i flenë, të apëden, një 10 minuta pasë me jetë aty më shkunë. Fa që për një një rështë të lasyqë. Për një zhurë më kalablak, më lasë një ishin i ketë, të më odjerë, atë që obën e këtu. Në këtë parfimi, për më hadarë. Po ferishtu, a ju kanë dhirë, e ma shpetë, e kryone, i lova dosy, Të mothë në si kredzinja, ashtë i mothë i që raptë, kër këshyri njënën që rapë, njënën nuk e gjujësha. Së ka bu vaki lëp që rapë, në me lëp, në tjetën së përë, nuk ka që rapë. Fashajt përsheve të këshyri, të këshyri kër këshyri në laptop. Erëth mi e këshin pas pështjel në ekran me. Nese, e motha që rapë në uvesha, fashajt dalë, marë në punë, të i mothë i këpucat, Pishot këpucat njona i bëjkaf, njona e zezë. Ma kishë pas ndru qeni zare kamore, ka që me pa ndru me këjshin, diko, mu e ditë. Më ka do të këtë këjshin më më shumë zile, 3-4 këjshin më rrë, lotë zinja, së flajtu në sabar, nuk të ishin muqu për gjumit, ishkon të i lozi, ma ka këthi me nëzivu motha, që pejtë të pështë, dula i në gjazil fijat, në gjithëtu dhe tha, apë më niman gjelem një tepe. Me shtrejë, në matë sabat, ju më vanu për punë të farë të pili, e nejse të pështë, drejtë në autobus. Edhe hiu në autobus, asha dvim punë, për këshyri në të majtë që tje ma pak njerë, shkova në fëndë të tje, për shonë i fanë njeri, si onë, si fletën, si përgjom shumë kërhatke, për shonë një 3-4 njerës me Moska, një 2000 me do qadra, e këshin afrushtë, në uzë nga titë, në sashtë që bu, Kishë pas hongër hudën, do qëfar ire, era plinë naftë, si butanë, si era pëdrëmi vjetër, që hajnë me dhe qëfar ire, të u thësha më që far kulqedra që të ujnë për kolëma në i sentë. Kur, po ringat, nuk ishë që ringat ti. Thash, hajtë që në atë vikë në kër u që një farë, unë anë aftë të busi, adhe mi morë u dhëtartë. Përshë një farë kruje, një farë gjalli, u që i shkonë mjeshtë në dimtarisa, Tha së përrit, pa piti, tha dalë të blej, tha mosionale të blej, tha pa knauf, tja rrëthoj tina, tha. Jo me shtar knauf, si s'po va këtaj. Kër një gru, edhe aja, tha, po shketa pithiri ministrin, se na myti, tha, të ambientit, le të dezinfektojnë pak, tha, oj, ju, asti, asti rrini, mos i kjaftë të busi patku, dola i mura një dy orbita në pazor, në trafik që aty, i mura, jashtina një dy, ati, snike se në goj,
jam shej lagujen, se ata orbiti janë nëllë, se të tërkosh jatë, kështë tina dhe një shtyllë, mësë me qilë gojnë, thash, kalof se i mirë, i dhe një dy grokë, kanë të morë infuzion, pitë ligin, kishë ropë, marshin atë dhe mëjtë, nejse. Ta, te pusht, a shkejt të konduktiri, a te pusht. Kër shkejt shef të konduktiri, i kishëm lejtë konduktiri një 10 vetë, jo shpegej ke sultanin. Kështë i mëjtë, bashkë atë epizod që se këmpo. A di që po bëjke vaki, që shef? Në që zdija ke po, hyremja po këqyrke, po këqyrke me qitë në kurs këtë Ibrahimin, ma të farë zymbyllin me rota që të atë, po e gjënë oqë që mu ka dhimët, a beson zotin, mu dhemë se Ibrahimi njëri zote, është i dyti mastina, e kjo po këqyrke me qitë në kurs, dhe qitë epizod që këm po, kjo e kalëzaj kret, kjo konduktiri, ja u kalëzaj kret dhe atyne, edhe reklamat i kalëzaj, edhe lojmet i ngoha dhe në vënd, të net një farë gruje tha, zëtëni tha, a kalëzoni ju Fatma Gylin, për veta shoferin, tha, jo, dhe Fatma Gylin, tha, e kalëzona i tjetëri kolegë në tjetëri në autobus. Në mund, vetë sultoni, po kalëzike në autobus. Kur këshyri isha kërë shku në fosh Kosovë, të ngu kondukterin të kalëzu seriala. Edhe përshoni farë për autobusin dhe valle, këceshin dhe, që kanë mërë këta njerë të, nuse spajsha, por që ka farë dorës me, si jë ndalë, të më kanë kopë një dhe vetë, hajde me kësi, dhe bojë, rrë ndash, qërë kësi një nërë, si jë me juve, sa të më isha se sunike, gabim, e që që më ka më një, njësë me kësi këtu, e të kopë në të kësej me ta, në sahat që ty bëne këmë ditë për që akumë kësi. As dhe shasë më shëshin, kur aj gazda penale dorës, me thë në lëvish pak, kur përshka tha me Biblia Dominila me kësi, ash une, ka porët. Drejt në taksi, thashtë taksi që më punë, thashtë që më vanu, kanë më mytë, thashtë diska, jë thamë, qati dhe, hypin taksi, thamë, që më zyre. Por rio në taksi, kur hop, vëra njëstë. Këto taksi që më prune, a tha që më të zyla. Ka kujtu që më të mesë, unë edhe në të më, thamë, në thashtë, njërë të zylja, po të zyrja, o, eqë në taksi, drejt, të poshtë, qasë e de ura dhe të kusur. Kërve shef, ishko një unë në dhe, ja beki një kamion i shtu maknej, të orë të përmas një magazin të shpros milën, këdi që të pas, ke thom, ati ty, dhe gjithë të oti aran, dola jashtë, për thom, sa tha një një orë, thava në, në shahat në fritë, thom, ti këtheu të përmas, po këthejme të përmas, kër do një unë me rmi, me bagar përmas me e. Ta kësirotë, shef, që më bu? Tenat në zendë. Sa ki më manu, tha valoj, një gjysore, kom hërmi se kom është i njoni në doceva. Prit, dule me këtë taksistin, porrim që atë jashtë. Të nejtë, edhe zëmë kaj cigare. Kur, po i pesho diska pinolti, kur një farë gruje pinolti, zërë vokti të rshive mi dirë pranvera, ta është bezar në ka bu pinolti, për mua taksistin e ti lajtë me të bënëm, që atë e kom lakët. Një një orë që aty në hupi, thëmë ti ecë, gutë, ecë prazën ata, unë esëm drejtë, thëmë të zyrja, vërë në taksit, po shkojmë të zyrja, dola, unë e thash, falem njësë të ti. Po hi të zyrë, ku pëshë do policë, do sigurimit, ku po shkanë, thash, më zyre. Këto thashë, kërkush ata që jë ndollë që një mujë, thë, të më karon jë ndollë që të rëkënë, të më karon menë që i kanë andru zyre, të shef. Dhe dalë shpejt taksistin, po e se jena vanu gutu. Erë thasht, gutu bre se kumë prune ka, thati që më ke kaldu, të zyre të reja. Hypin taksi, prune dhe që tu, hypa për më orë kanal, lift, venë që më shu katit pest, shef 14 i këmë shu në bëfi, që në saatë më alëm dhe shu këtë, më drypa i rrë dhe që tu. Qa më bu? Qërë? Atë hupë që ropa, atë a mërë që një këfutën, a hinë të këtën volët të nditën, atë që të vjera, atë e mest, atë e zyri e vjetër, a e reja, mund nuk më interesën, ti mund dashë atë në për Berlin, bereja, hajtë në punë, vesë hera e por edhe e mëroma që më vanush. Vanuna, one që 2-13 vjetë, hajtë po ty, po së të ditë. Tjera herët në te, du më të potë vizatun këtë, a më rëmë? Shef, po të e fjollën që i mos këmë vanu, veç pe kom shtirë njerë dhe i të adaptuar edhe një 4-5 vjetë, dhe një 6 vjetë, ma shumë së më shkojnë. Ani, 5, jetë, jetë tash, jetë, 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 jet